Kreu Republikanve, Fatmir Mediu, ka vjuar takimet me qytetarët dhe bizneset, duke kërkuar mbështetjen për zgjedhjet e 25 prillit. Mediu kujtoi se si për 8 vite, Kryeministri Rama ka luajtur me çështjen e legalizimeve, duke mbajtur me premtime shumë prej qytetarëve që prisnin nga ky proces. Çdo njeri kërkon radhë parë dinjitet, kërkon që atë që i ka falë Zoti të mos ia rrëmbej as Edi Rama, as kusht tjetër. U bë tashmë një histori pa fund në Shqipëri prej 80 vitesh, legalizim, privatizim, shtet që me rrëmben, shkatron, bën si doj me pronë dhe jetën e qytetarëve. Dhe kjo duhet marrë fund. Kur një qytetar arrin paguan taksat, voton, e ka të gjitha autoritetin si banor, duhet i njifet dhe autoriteti i asaj ku banon dhe jeton i shtëpis vet. Dhe nuk mund bën lodra për interesa politike. Me banorët e njësisë një në Tiranë, Mediu kujtoi se si qeverisja Edi Ramës ka krijuar pakënaqësi që i kanë detyruar të rinjtë të mendojnë si të vetme zgjidhje largimin nga vendi. Mbi 70% e të rinjve shqiptar duan të ikin nga Shqipëria. Mbi 90% atyre që kanë studiuar jashtë nuk duan të kthehen në Shqipëri. Mbi 500.000 shqiptar janë larguar nga Shqipëria, duke krijuar kështu një varfëri dhe një plagë shumë të madhe, jo vetëm ekonomike, por edhe sociale dhe politike. Dhe kjo është politika e Edi Ramës, t'i largojë njerëz të Zot nga vendi në mënyrë që ai të lulëzojë pushtetin e korrupsionit dhe të interesave të veta kriminale. Krye Republikani u taku edhe me përfaqësues të biznesit. Unë se di, unë i maj me në gjonat shumë mirë, që ti nuk del me një vizion që të shodha, unë du ujtin dridat, se dole fillim të dhe... Dhe kesh falas gjithë. Mos do... Jemi veni dytë, se po të vonoj, jemi veni dytë në Europë mas Norvegjisë për ujë. Ujti e hongër. Ke të vëshoj e dridave do të bëjt 8% tha nga 18 e bëri 10. Dhe nuk del të shime këtë vizion, do del jo aeroporti, jo kjo që... Në këto zgjedhje aleatët e Lulzim Bashës, që janë pjesë e listës së drejtuar nga Partia Demokratike, kras votës për koalicionin, po kërkojnë edhe vot nominale për zgjedhjet e 25 prillit. Tu strinjë